Në gusht të 2016-ës, me një ceremoni modeste u inaugurua sistemi mamografit me shërbim falas në Gjakov. Një vit pas me organizim të komunës të Gjakovës u bën ndarja mirënjohjeve për një vjetorin e mamografit që është dhënë donacion komunës së Gjakovës nga klubi Rotarianëve. Në këtë ceremoni ju nda mirënjohje përfaqësuesve të Rotarianëve dhe 5 mjekëve radiolog që vullnetarisht lexuan rezultatet e radiologjive që janë bërë gjatë një viti në këtë mamograf shumë modern. Ndarjen e mirënjohjeve e bëri nënkryetari i komunës Armend Vokshi. Në mënyrë vullnetare të lexojnë të gjitha rastet të cilat deri më tani kanë qenë 95 raste që për një vit, se sot është një vjetorja dhe i mamografisë, kanë lexuar në komunën e Gjakovës, ku nga to 694 raste janë të lexuara nga radiologët të cilët realisht kanë treguar një vullnet dhe njëkohësisht kanë treguar një gatishmëri në lidhje me këto. Ndërsa ish kryetaria e komunës tash deputete Mimoza Kusari Lila, e cila me të madhe ka lobuar dhe ka bërë të mundur bashkëpunimin me rotarianët për sjelljen e mamografit në Gjakov, u shpreh mirënjohëse për të gjithë ata që kontribuan. Nuk mundet mu shënu ky një vjetor edhe njëherë pa ju kthy punës për kushtimit dhe dedikimit Rotary International edhe personalisht zotit Rushdi Bakalli për krejt përpjekjet që i ka bërë që ky projekt jetë i suksesshëm bashkë me rotarianët e Gjakovës në mënyrë që kontribuohet drejt për drejt në shëndetin e përgjithshëm në veçanti shëndetin e grave në komunën tonë. Edhe më gjerë, është një prej mjeteve cilat drejt për drejt ndikojnë në parandalimin një sëmundje cila shënon rritje të vazhdueshme në Kosovë, fatkeqësisht, por me forma të tilla të parandalimit dhe trajtimit hershëm ne sigurojmë që të kemi jetë shëndetshme. Mosha do të thonë 40-60 vjeç të grave të komunës Gjakovës dhe Magjan, me shfryzu këto shërbime të cilat janë shumë të rëndësishme për një shëndet mirë. Ju ftoj që të rritni vizitat, të caktoni vizitat në komunë, lista pritjes është edhe ju caktohet data dhe dita e marrjes së shërbimit. Ju inkurajoj me ardhur sa më shpesh. Ndërsa Rushdi Bakalli, personi që bëri të mundur sjelljen e mamografit në Gjakov, pati fjalë të mira për ata që mirëmbajtën këtë aparaturë kaq të shtrenjtë. Ky projekt ka treguar që Gjakova ka traditë për mirëmbajtje, për operim suksesshëm i çdo pajisje. Ky mamograf është më i mirë në Kosovë, por është kam bëhet më së miri. Edhe leximin, edhe pse në fillim kena pas vështirësi, momentalisht është shumë më i shpejt se në Amerikë. Profesionistët që merren me leximin dhe trajtimin e klientëve thanë se ky mamograf ka qenë më së i nevojshëm. Jemi shumë të privilegjuar që kem pas mundësi me ndihmu një donacionit të klubit të Rotarianëve të Gjakovës. Përvoja jonë dhe këto sfida që i kem të kalu na kanë barazu me shtetet e botës. Kjo është hera e parë që aplikohet teleradiologjia në Kosovë, që nuk është aplikuar asnjëherë, ku janë të kyçura të gjitha institucionet shtetërore, do thotë qendra e telemekësisë Kosovës, klinika e radiologjisë QKK dhe qendra e mjekësisë familjare, do të thonë kjo është edhe inovacion, mos them edhe për regionin gjithsesi, po edhe më gjerë. Kapaciteti për mamografin mundet me kon, me të thonë të drejtën sa të dojmë, mundet me kon edhe deri në 50. Mirë po, për shkaktonin të rezatimit, ma shumë se 10 nuk mundën me kryen ditë. Për gratë kam një mesazh se cila që e kalon moshën 40 vjeçare, ashtu e kemi, më ardh edhe me bo mamografin se është mirë për to. Aparati mamografit ndodhet në qendrën e mjekësisë familjare e Reniku në rrugën Tivari. Punon çdo ditë punë dhe shërbimet janë falas.